Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha reagon pas sulmeve të përsëritura të kryeministrit Tirja Rama ndaj vendeve të Bashkimit Evropian, pasi nuk mbështeten Ballkanin Perëndimor me vaksinat anti-Covid. Përmes një mesazhi në Facebook, Basha tekston se Rama po fajëson të tjerët për qeverinë më të keqe në historinë e Shqipërisë. Sipas kryedemokratit, BE ka qenë dhe është pranë nesh në ditë të mira e të vështira. Shqipëria ka numrin më të lartë të bizneseve të mbyllura në rajon, ka numrin më të lartë të qytetarëve që humbën vendin e punës, ka ndihmën më të vogël ekonomike që një qeveri ka dhënë për qytetarët e saj, ka hajdutërinë më të lartë në Evropë, ndërsa Tirja në krye të qeverisë, si asnjë kryeministër tjetër, vazhdon të sulmoj BE-n. Për 8 vjet mashtrime, dështime, vjedhje, varfëri fajin nuk e ka BE-ja, fajin e ka Tirja i qeverisë që i vjedh shqiptarët dhe u mohon edhe bukën e fëmijëve. Pas 25 prillit, tha Basha, ne do ta rikthejmë Shqipërinë në rrugën e dur drejt destinacionit ton të vetëm që është integrimi në Bashkimin Evropian.